Po e presim 2023-in me plot miq të mirë dhe sot na është bashkuar një prezantues e vogël. Ajo është vajza, fëmia më i klikuar i 7-5, u ka marrë zemrën publikut shumë thjesht, me pak pyetje pikante, me disa fjalë. Të bukura Maren Tare është me ne. Maren, mirë se na erdhe. Mirë se erdhe, Maren. E lumtur që je sot këtu apo të kemi detyruar? Më keni detyruar si isha smur. Isha smur. Maren, njihet për sinqeritetin e saj, po na lejoni të prezantoj miq tanë të ftuar i tanë që këtu mëngjes të çmuar kanë vendosur të ndajnë kohën me ne. Ilaim Zeka, gazetar, mirë se vjen. Është kënaqësi të jemi së bashku sot në këtë ditë festive. Do na tregoni pak më vonë se si do të jenë festimet tuaja. Gjovair Zeneli, aktor i mirë njohur, pjesë e familjes Vision Plus. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Faleminderit. Është kënaqësi të jemi së bashku dhe Inger Skura, moderatore prej vitesh në Vision Plus në shumë e shumë spektakle. Është kënaqësi Inger të jemi së bashku. Faleminderit, kënaqësi dhe për mua që në këtë ditë të bukur, se është dita e fundit e vitit, këtë mëngjes ta ndajmë së bashku. Edhe për ne gjithashtu. Martin ka një mision të veçantë sot. Do të bëj disa pyetje pikante që i përkasin natyrës së saj. Nuk ka një skenar. Si mendon Maren, je duke i llogarituar ato pyetjet apo do kontën? Fillojmë ne apo do fillosh ti? Ja, fillojmë ja. Fillojmë ne një herë. Shumë mirë e kam Maren. E nisim me zotin Milaim. Po ma hoqë atë zote. Milaim. Festimet sot si do të jenë për ju? Se jam edhe pak kështu i emocionuar me dy miqtë e mi, por Gjergji njetë si për kras i madhi pavarësisë të Kosovës, gjithë andej, edhe janë, shiko, duke ardhë këndej, po i thosha shoferit të Vision Plusit një gjë, e dëshiroj të ndaj edhe me juve për festën në vitit të ri. Ne shqiptarëve, si kur në ka humbur shumë njerë zileku, në ka humbur ndjenja edhe mëshuris dhe e dashuris. Kur shojmë për shemull një fëmi të tilë, unë kam 4 vajza, dhe po i tregoj ati që zakonisht unë edhe robat e mija të familjes, të fëmive të mi, zakonisht për festat e krishtlindjeve i grumbulloj të gjitha, edhe u japë njerëzve të cilet kanë nevoj. Dhe i tregova një histori, një ditë nusja ime po e kërkon të një palto, e kësha ble, baja gjithë të shtrajt, ku e ke palton, ku e ke, edhe shkum të kushërit e mi në fshatë. Njëri për kushërit vetë që po i runë të ljopë të kështë e palë të në time. Gjera që ndodhit, i thash nusës më se ngutë, sepse këtu e ka vendin shumë ma mirë. Ajo dëshiroj të themi diçka që është mirë, ta rikthejmë atë dashurin, ta kujtojmë atë që ka qenë e bukur në të kaluarën dhe po e përfundoj përgjigjen, mund të blesh një krevat të me vlerë 50.000 euro, por nuk mund të blesh gjumë, rahati dhe dashuri asë më 5 milion euro. E kjo është mesajë me i bukur në këto ditë festive. Vijojmë bisedën me Gjeverin për të kuptuar pak se si do tjetë kjo ditë feste për ju. Do qëndroni largë Alpazarit, afër Alpazarit. Po, në asë mënyrë. Unë edhe unë bajmë në diçka nga fëminia ime, është e zakoni kush më kemë për e të parë. Kush më një pari në shtëpi. Dhe unë kam qenë një nga personajit që më kërkonin të gjitha, atë që kam barë kam qenë. Dhe nga njerë, pas e afer fundit, kus më thëriste me njeri, delja nga shpia ime në 12.5 dhe futesha prapë në 12.5. Një detaj... E mbajte fatin për vete. Një detaj interesant... Sepse... E mbelsira për në fund. E kemi Ingerin, ja tani, me njëherë. Do t'a pjusë është Ingerin, apo t'a pjusim ne? Ti, vazhdojmë të gjithë. Jo, po prit, para se të shkojmë të Ingeri, ti e ke kushëri Gjevairin, e morë vesh të një. Jo, e ka marrë vesh për 7 vjetës. Para 7 vjetës. Sa vjetë që ti marrë? 7. Okej. Që kur gjindë, që kur gjindë e ka ditës. A petë ka të dhe ty të parën kemi një kushëri Gjevairin. Mirë, do t'a bësh një pyetje më pas? Apo jo? Po, në pasaj do t'i përgjit. Po, për kushërin, kena i pyetje nga një jeni, nga s'një jeni. A i stadin dhe emrin dhe t'i u mërzite? Po, pra se ja kam së shtatë e dhe s'ma ka majtë vete. Unë kam shumë kushërin dhe kushërira t'ashtë. Jemë familje madhe. Inger,
Si janë festimet e tua në këtë mbrëmje? Të kemi parë gjithmonë të rezervuar, të dedikuar në familje? Sigurisht, sidomos ditët e festave, është tradit në shtëpinë time, në familjen time, që ne i dedikohemi njëri tjetrit. Mamit, motrës, vllajt, gjyshes, kështu që dhe sot, dita e sotme, do të shkoj duke takuar të afërmit, familjarët, duke u bërë gati për në mbrëmje, për të bërë gati ato përgatitjet e tryezës që na mbledh si familje në mbrëmje, kështu që përgatitje edhe për Alpazarin, sepse nesër do të jemi në mbrëmje në ditën e parë të familjeve shqiptare. Në ditën e parë të vitit të ri, kështu që kështu shkon zakonisht. Tradicionale, bukur, siç edhe duhet jetë. Mendoj që po. Me qenë se kemi një fëmijë përballë dhe zakonisht fëmijët dhe shtonst janë qenie të marrë njerëzore të sinqerta, Na përjashtuan, shumë bukur. Po, nuk kam atë sinqert, do me thonë se kafshët edhe fëmijët në moshën 7 vjeç. Unë, për me qenë shumë i sinqert para juve, festën e ditëlindjes time, një, edhe vitin e ri, nuk i festoj kur, i festoj dhunshëm për hatrin e familjes. Po, janë dy festa që krishtlindjet i festoj shumë. Më thamë, mblidhe me familja, aty, ham... Po, vitin e ri, edhe sidomos ditëlindjen e kam shumë, shumë bezdi. Unë se festoj asë njerë ditëlindjen, hultan. Jo, më dërë në një zeta duhet atë ishtë. Bravo! Po, tani që kanë kaluar të një zeta. Në zeta që kanë ditë kur jam i dindur. Por, si do qoftë, janë më dëvërtet, njëri që po thoshte, janë ceremoni që njeri vë kthehet të familja, i takon familjar, të flet pak për vitin e mbrapsh që ka qenë kjo vit që po e lamë. Ka qenë për fatë të keqë një vetë me këtë Covidin, pastaj lufta Ukrajines, jemi një popull që akoma po përballemi me shqetësime të mëdha në Kosovë, në veriun e Kosovës, do të thotë nuk ka qenë bashkë vit i mbar, me një inflacion të jashtëzakonshëm ekonomik, që si duket qeveritarët tonë, andej dhe këndej, nuk e kuptojnë fjallën e inflacion. E ne të shkretit, pas taj po e ndim, do të thëtë në kurrizin tona. Që se ti para 6 mujsh ke pos 1.000 euro në gjepë, sot ato 1.000 euro kanë vlerë 500 euro. Ne sot do mundohem i talëm inflacionin dhe krizin e importuar pak më njanë, sepse do ta vendosim si detyrim që t'jemi të lumtur me çka kemi rreth tryezës dhe jo vetëm tryezë. Milaim, ke festuar, kam përshtypjen me Suedis, Shqipëris dhe Kosovës një jetën tënde, dhe shumë kush mund të pyes një nga veçorit që t'ka bërë përshtypjen në dallimin mes tre kulturave. Për shembull, si feston një suedez dhe shqiptarët nga dy anët e kufirit? Ka bërë diçka përshtypje? Po, zakonisht në Suedi, do më thonë vetëm ajo ora 24:00 dalin njerëzit jashtë, po nuk ka ndonjë festim ku me ditë sa. Tani ne jemi, është kënaqësi me dalë këtu në rrugë, del në rrugë, takon njerëz të njofshëm, miq. Është diferencë shumë e madhe mes neve, mënyrën si ne festojmë edhe skandinavët. Maren, ti ku do festosh? Se nuk e pyetëm të ftuarën më të vogël. Nuk e di. Po çfarë ke qejf të bëjmë dhurat? Asgjë. Asgjë. Po dëshira jote për 2023, unë e di që një dëshirë e keti. Të njëjtën dëshirë se kisha vjet. Të shplotuar do më të lësh kjo dëshirë, ne thoj pak. Çfarë dëshire ke pasur, Mar? Ja e fond me klub me Ilca dhe një skuter që ka të gjë me Ilca, po me bateri skuter. Po të bësh xhiro. Okej, është shumë e qartë në kërkesat që ka tani për ta bërë dhe intervistën pak më nga të smuaj, se jo më të e përse që duhet në këtë ditë festive. Ne kemi vendosur disa pyetje që ju të zidhe një rastësi që mos kemi hatër mbetje në këtë ditë. Për posë mund që joni dhe mbërësia se gjithë tuarit sot, jeni në dietë, nuk e di. Jo, po lëm pak barkun bosh që në mbrëmje të jemi gati për të shirë të vëllinë. Okej, atërë unë po ju në nëjë, duke gjënë se jam afer. Inger? Shefri, nuk... Lej? A banë unë edhe Inger që ndrojmë dëshirat. Po pa tjetër, Mare. Ja, ne dy dojë ndrojmë dëshirat. Po mirë. Shohim që nga ka ajde. Okej, qëfar ju ka rastisur? Okej. Unë ditë letëzoj. Ditë letëzoj. Ditë letëzoj. Për të filloj me Marën. Qa letëzoj në ti Marën?
Oh, ta lexoj unë. Gënjeshtra më e shpesht që ke thënë në këtë vit. Ke thënë një gënjeshtra, po thuaj që mund të vërtet. Të fali mami. Për çfarë ke gënjur, Marë? Së vani. Nuk e mban mend. Po për detyrat e ke gënjur asnjëherë. Vetëm mendoj, unë thon ta lëm që ta mendoj. Marëni. Jeffrey? Jashtë. Me e zbulojnë të pa thenë, o, i kam thenë unë të tëra. Ti ke qenë gjithmonë? Që ti di që mua s'më mban bashkë gullëshme, që pyetja është e pa vend për mua. Êshtë e pa vend, mirë. Po të dini ju në një gjithë që kam thenë, e se më dhe sotë. Inger, atëherë, tre fjalë për të përshkruar vitjen. Mund të themë mallë, familje edhe punë. Mallë për babain tim që ka pak kohë që është kuputur nga jeta dhe na ka munguar shumë. Familje ka qenë një vit që kam qëndruar shumë pranë familjes dhe familja ka qenë gjëja kryesore. Dhe punë pasi ka qenë një vit i mbushur me shumë punë edhe shumë impenjime. Kështu mund të them që ishte ky vit. Lindaim, pyetja për ju? Ky pyetja është urimi më i mirë që mund të marrësh ose të japësh. Është fjala për gjithë vitin? Apo vetëm për festën e vitit të ri. Jesa e reflektimit në fund vit, domethënë, urimet më të mira që mund të bëhen. Unë do thot urime ose ajo që kam marr gjatë këtij viti, më e mira që më ka ndodhur është që vajza e madhe ka lind. Nuk po tregoj që ka lindur djalë, sepse është hera parë në fis më thonë që dikush lind djalë, po ka dhe një vajzë. Dhe ajo që kam dhënë, do thot është që i kam bërë një befasi familjes, që gjithmonë udhtojmë jashtë edhe do ikim do të dikun që të jemi bashkë disa ditë. Mirë, unë kam një pyetje për Jeffrin dhe Ingerin. E qeshura duket se është diçka që na stimulon gjithmonë për të qenë optimist, për të parë për para, por si aktor dhe si prezantues, jo gjithmonë mund të jesh në humor, jo gjithmonë mund të jetë një ditë e mirë. Si gjendet forca në këto ditë? Nëse vërtet ne kemi dëgjuar për artistën Bëdhej, çka ka përzyer për t'i dhënë publikut atë që duhet t'i japin, edhe ai që të shikon përballë nuk do t'ja di se çfarë alli ke ti. Unë kam pasur rastin fëtinja, do me thënë kam ndenjë shumë me këngëtarin Kozma Dushi, dhe ju kur këndon dhe qoj palati sportit me 5.000 veta, dhe unë që thosha me vetën time, tra na kemi për datë, ose mund të kishë ndodhur një ngjarje me kemi shumë historitet e gjuara nga historitet më dhe të artistëve të mëdhenj, një që më kujtoj të ashtë këngëtarja Anita Take, ishim një kontakt, për të shfaqur koncert në Elbasan, Pallati Sportit ishte mbushur plot dhe vjen Aberi me i keq për atë që ishte ndarë nga jeta kompozitori Agim Rodani, bashkëshorti. Tha vetëm më spostoni radhën, tha, arriti të këndonte edhe dy këngët që kishte në program dhe pasaj u nisë. E shumë histori të tjera. E se jetës artistit. Që që duhet të marrës me të mija. Nuk është ashtu si zhduke me në skenë. Ashtu të shumë të në rasteve kunder ta. Atë që tha Gjergji në vitin 2003 për shumë. Gjevaili, se e re dy që më thua Gjevaili. Në farë shumë më bravë me një Gjevo. Ajo që tha Gjevo. Unë për shumë në vitin 2003, me datën 4 në Stockholm, kisha humbur babajin. Por në mesin e tri amaneteve që më kishte lënë, do me thonë, babaj ishte që të kthesha dhe të moderoja spektaklin e madh që mbahet në Kosovë, netet e zjarrit, për Adem Jasharin. Dhe kur kam dalë në stadion, që ishë 20.000 veta, vetëm kryministri dhe vllaja Adem Jashari të dinin që babajin e kisha të vdekur dhe ishte i pavorosur. Dhe në një moment kur më kujtu, fillova unë me këndu në skenë, kështu që janë plot gjera, por du të themi diçka, e dini sa vlerë ka për ne
zoni dikujt në mëngjes kur thot mirë mëngjes. Për shembull sot se kisha ndërmend me ardhfare në emision të ju, sepse isha i lodhur. Dhe ju kuptojmë, keni patur festime. Po, por për shembull organizatoria kur thot dikush mirë mëngjes në mënyrë të mirë, do thot të jep energji edhe të zgjon, të jep forcë, kështu që kemi shumë nevojë për zërin e njerëzve që na dojnë, që na përkrahin. Se shpesh herë ngritemi nga krevati edhe thojmë o sot s'mund dal fare jashtë. Po vjen një zonjë mirë, për shembull Xhevairi i tij, edhe thot, hajde bërë burrë pim nga një, thot, a? Edhe del. Edhe fillon dita mbahesh. Kemi nevojë për energji. Inger, dhe kjo do të jetë pyetja e fundit që ne na duhet të risjellim kujtime të cilat ndoshta edhe na dhëmbin sot në këtë ditë festive. Do të jenë vetëm kujtime të bukura. Është e vështirë që përpos se çfarë ndodh brenda jush, ju jeni ata që rrezatoni buzëqeshjen. Absolutisht, është shumë e vështirë. Mua më ndodhi humba babain dhe pas pak ditësh isha detyruar që të dilja në emision edhe të qeshja, të këndoja, të kërceja, kështu që është e pashmangshme sidomos për profesionin tonë. Edhe ju e dini shumë mirë, absolutisht që ka ditë që nuk janë të mira për ju, por jeni detyruar të zgjoheni edhe të buzëqeshni në ekran. Për mua qëllojnë fakt shumë e vështirë, sepse Alpazari ne bëjmë humor edhe duhet jemi do e mos të qeshur dhe të përcjellim lumturi tek të tjerët. Është shumë e vështirë, por është detyra jonë, është ajo që kemi zgjedhur edhe ajo që duam të bëjmë. Dhe e bëni. Më e vështira është kur detyrohesh me thon grus sa shumë të du. Për shembull, në fakt te urrin edhe veten pas hyre, po a? Po Xhevair. Mirë, flasim pak dhe me Marenin. Maren, Xhaxhi Milaimi është nga Kosova. Ti ke qenë ndonjëherë në Kosovë? Po. Të ka pëlqyer? Ku ke qenë? Në Bojsa do Kukës. Ka qenë e vogël? Ka qalove mirë aty? Ku shkove? Bojsa do Kukës edhe i soqa mamit e sa a do dhe që ti ke në Prizren edhe në Amore. Shkove në Prizren. Bravo. Ka pëlqyer Prizreni? Unë me ndova ku i kam gënjërë një mamën të shumë mirë, në tuaj. I kam gënjërë për të tratë e matematikës, nga që në gëzida do t'ju strip që tejt pjusa do në të bënit një qindë. Dhe i thash mamit jo, jo, këto si ka thënë, susha. Dhe të tratë nuk i kam për sot. Marën, po ndo i pytje, e me ndove për të ftuar i tanë? Qaqi Gjefrin që e ke kushëri, qarë do të asyësi? Gjali Gjefri nga bënë për qeshur. E kisha një, po e arrova. Po të arrova. Gjefri, ndërkohë, eksperienca në Alpazar duket sikur vazhdon të jetë një program shumë i dashur për publikun, të tregojnë edhe shikimet në rrjetet sociale, eksperienca aty. Ne vitin e kaluar kemi patur Agronin në emision, edhe pyetëm dhe për marrëdhënien me ju, dhe Nesi merr edhe këtë marrës. Marrëni që shpeshur vendos të largohet, se kemi me pak kohë. Ne pyetëm për shkujdesin që kemi ne njerëzit, për kuze vetëm nga Juglindja, dhe tha që Gjefri në punë është shumë strikta, për ndryshe nga perceptimi që mund të kemë një pjesë e njerëzit. O, mëse e vërtet, duhet i ndaj njeri u gjerat, jemi tjetër gjë atë, në jetë, kur thënë dhe tjetër e gjatë ty, sigurisht duhet ta mamë të përkushtohesh dhe ke një mision njësi të vështirë për ta përcjellë në njerëzit edhe me aq sa mundemi, do me thënë, me atë korektes e kemi përballuar dhe tash. Sidomos në krata Agronit njëmë shumë komot. Kemi filluar karierën tonë që para vitit 90 edhe bashdojmë dhe sot, kështu që kur të është impletja dhe iq, do gëdhen është e një ditë. Vërtet jam komot, një aktor që së ditë të lerë njërë në baltë, e ke në kraj, e ke ndihesh fare i qetë, do me, për atë të qa do bësh. Gjefri, po të kthej pak në Amerikë, duke qënë sa atje njën Amerikanët që festojnë do gja. Nga eksperienca atje, në banë mën diçka që të lapër shtypje? Ose... është një vend që ta kthejnë festën në... Jo në mortës, po të themë, po të nëzinë në kuftimin të imratit. është të jetë festë, e mos pishë një ditë, ata të vinë të dënojnë një vitë
për të mos ngarë patentën, ekstreme duket si ligj. Por i thosha policit amerikan që po të pinja kaq në Shqipëri, thosh polici, po turp, s'ke s'do pishte një me mua, ata se konceptonin dot. Gjevri, ndërkohë, Milaimit i ka mbetur në mendje Barsaleta për Kosovën. S'është Barsaleta, është histori. Është histori. Është histori. Nuk tregohen ato. Se po të merë viti kështu, si shtash, po bere kemë. Ashtu duhen gjëra të bukura. Për ta mbyllur, kemi diçka të moderuar. Një histori të moderuar, një. Se sigurisht që në këtë ditë të bukur, ata që gëzojmë shumë janë fëmijë që presin lodrat nga babagjyshi edhe që. Mirë, po qëllojnë fëmijë, se ka shumë të tillë, jetim, pa përkraje. S'kishte ku dëgjente mbështetje për të festuar dhe ai dhe i shkruan një letër babagjyshit, dhe ditë se ekzistonte vërtet. I dashur baba gjysh dërgo më tha dhe mua $100 të paktën, tha të blej një lodër, tha dhe të gëzoj dhe unë me voglusht e tjerë. I bje letra në dorë asaj shefe së postës, edhe ato gratë që janë si mizat aty, se posta është gumzhin. Tha, shi qa fëmi interesante është ta, kujton se vërtet e gëziston baba gjysh dhe i lutet për $100, tha. Ua, të tëra ngrinë, po ta mundojmë i tja, tja mundësojmë, tha dhe filluan gratë e postës, njëra $2, njëra 3, njëra 5, nuk u bëni qitë, u bë 50. Ike nga baba gjyshi i dhurat, e api me një frymi i shkreti, kur shikon $50, letrën tjetër, gatja ju. Baba gjyshi të falemi në rriqumë, ta, po ato të posë sa nuk heqin do dorë nga të vjedhur, ata i gjinejshu një 50 qëtë. Mirë. E mbyllim me humor, ju falenderojmë shumë që ishi në pjesë. Edhe ju vitin bavë, dhe urimet në të mirë. Ishta shumë shkurte dialekteve dhe mos kuptimit që Gjevairi ka atje të Alpazari, një kolegi ju në ndalon në Elbasan të një gomist edhe i thot, o jaran, ka kup guma, kë bonxhu, se me ndonë që për fol frëngjë. Por televizionet, dhe me thonë Vizion Plusi, Top Channel-i, të gjitha këto televizionet, në kanë bashkuar shumë kombin shqiptarë, kunda që jemi, edhe gëzuar gjithë. Gëzuar dhe ne jurojmë një vit fantastik për ju, shëndet. Gëzuar, urimet më të mirë. Marën, për ty s'ka kohë, për mund të marën është një këshumë. Jo, Maren, nuk e kemi fort mirë. Sot në shkëputemi në këto momente dhe këthemi vetëm pas pak, që ndroni me ne, gëzuar. Hadi gëzuar.